Not really. Only partially. We saw that Secretary Blinken discussed corruption. He discussed the question of judicial reform. Jo edhe aq, vetëm pjesërisht, pam që sekretari Blinken diskutoi për korrupsionin, diskutoi çështjen e reformës në drejtësi, por ai humbi mundësinë që shpresoja se do ta shfrytëzonte, të dërgonte një sinjal jo vetëm kryeministrit Rama dhe presidentit Vučić, Albin Kurtit, Milorad Dodik, Dragan Čović, Miki Spajç, Dimitër Kovacevskit në Maqedoninë e Veriut, të gjithë atyre do ta kishte shfrytëzuar këtë rast, këtë vizitë të rrallë në Ballkan dhe do të kishte dërguar një sinjal çfarë do të thotë për SBA-n kur vendet dhe udhëheqësit nuk respektojnë vlerat demokratike. Ai foli vetëm në përgjithësi, foli për SBA-n, Trumpin e kështu me radhë, por si u drejtua çështjeve të zgjedhjeve, çështja e respekti për opozitën, për sundimin e përgjithshëm të ligjit, lirinë e medias, natyrën e respektimit të faktit që pushteti ndryshon në një demokraci, se duhet të ketë zgjedhje konkurruese. Shikoni, këto janë çështje reale, do ta mbyll tani, por këto janë çështje reale duke pasur parasysh atë që po ndodh në Serbi tani. Pra, këto janë çështje aktuale shumë të rëndësishme, dhe ai nuk e shfrytëzoi rastin për t'i cekur. Respecting the fact that power changes in a democracy, that there have to be competitive elections, and look, these are real issues, I'm going to close now, but these are real issues given what's happening in Serbia right now. So these are very, very important current issues, and he did not take the opportunity to touch.